shkruam me robaze. Debati që po nxit Sali Berisha në Partitë Demokratike nuk ka të bëjë me të ardhmen e tij politike, pasi ajo ka përfunduar. Kanë përfunduar edhe shanset që fëmijët apo familjarët e tij të kenë më të ardhmen në PD. Maksimumi mund të përdorin lekët kesh për të paguar shtypin dhe për të bërë media të tyre. Sali Berishës nuk I hyn më në punë, as e kush do të jetë në krye të PD-s. Ai tani ka vetëm një shqetësim dhe ky shqetësim ka të bëjë me nevojën që ai ka për të kthyer përgjigjen SBA-s me një vendim popullor nga baza e PD-s. Të gjithë kemi qenë të qartë që Sali Berisha po mbante kontrollin mbi PD-n për ta përdorur atë si një mbrojtje për shkuarën e tij kriminale në politik. Të gjithë ishim të qartë se ai zgjodhi Lulzim Bashën si njeriu e duhur besnik për ta deleguar në krye të PD-s për ta mbajtur për vete. Siguria që ai do ta përdorte PD-n në ditët e tij të vështira ka bërë që ai të heshtë kur Lulzim Basha imitonte atë në PD si një antidemokrat I vogël, duke përjashtuar rival të tij dhe njerëz të rrethit të Berishës. Kjo ishte leja e vogël që ai ja kishte dhënë Lulzim Bashës për t'ia ruajtur PD-n për hallin e tij të madh. Dhe ky hall, mendoj se do të ishte drejtësia shqiptare apo ndonjë zhvillim tjetër dramatik I paparashikuar me fëmijët e tij, pashtu të përfshirë në vepra të rënda korruptive dhe kriminale, deri në vdekje masive personash. Ky është arsyeja që Berisha I qëndroi Bashës në krah në djegjen e mandateve, në bojkotin e zgjedhjeve lokale dhe çështje të tjera të refuzimit të bashkëpunimit në reformën për drejtësi, për ta kalitur atë si një udhëheqës që refuzon direktivat amerikane. Ky I dha më shumë siguri Berishës se PD në ditën e tij të keqe do të ishte avokate e tij. Por dita e keqe për Sali Berishën erdhi, duke ndarë Lulzim Bashën prej tij. Operacioni amerikan ishte shumë I thjeshtë. SBA kuptoi se turbullirat në PD, refuzimet e PD-s për qendrimet amerikane, djegja e mandateve dhe bojkotimi I zgjedhjeve ishin pikërisht manovrat të Sali Berishës për të mbajtur nën kontroll PD-n për interesat e tij, duke përdorur Lulzim Bashën si figurant. Atëherë ata ndërhyjn pikërisht tek ky detaj, duke ndarë Sali Berishën nga Lulzim Basha dhe duke ndëshkuar atë familjarisht. Përpjekjet e këtyre ditëve të Sali Berishës për të votëbesuar vendimin amerikan në PD janë thjesht përpjekje për ta përdorur PD-n në atë mënyrë si e ka përdorur me Lulzim Bashën në krye, por tani duke e shmangur atë. Praktikisht duke rritur retorikën e tradhtisë së Bashës për të mbuluar betejën reale të tij me SBA-n, Berisha kërkon të bëjë një votëbesim fals duke dashur të rreshtojë PD-n në një front anti-amerikan. Këtë gjë nuk është I pari ky që e bën në Ballkan. Shpikësi I kësaj manovre ka qenë Slobodan Milošević, I cili sa herë ishte nën presion të SBA-s për gjendjen në Kosovë, bënte referendum popullor duke fituar thellë, por duke shmangur pyetjen "A jeni dakord me SBA-n?" dhe duke zëvendësuar me pyetjen "A jeni dakord ta dorëzojmë Kosovën?" I njëjtë po bën edhe Berisha, në përpjekje për të futur PD-n në votbesim kundër apo pro SBA-s, pasi kur kërkon votbesim për Lulzim Bashën, që është ekzekutuesi I vullnetit të qeverisë amerikane për Berishën. Është duke kërkuar ta marrë PD-n me vete në këtë histori, duke dëmkosur si parti anti-amerikane, duke mos bërë betejë direkte me të, por duke tentuar të ndëshkojë njeriu që zbatoi vendimin amerikan në PD. I qartë se Lulzim Basha nuk është një lider popullor në PD dhe është më I lehtë për të mundur se sa SBA, ai po përpiqet të shmangë debatin, a jeni me SBA-n apo kundër, me pyetjen, a jeni me Bashën apo kundër tij. Por po të jetë se një antar PD-je si Berisha është I pakënaqur me Bashën, nuk ka arsye të bëhet votbesim pasi me Bashën ka dhjetra ish zyrtar dhe zyrtar të lartë të PD-s që janë të pakënaqur, por nuk po bëhet ndonjë referendum për ta. Berisha si një deputet I përjashtuar nga grupi është kreti parëndësishëm, pasi sa herë PD ka bërë gjeste të tilla për 30 vjet, nuk ka pas ndonjë reagim të tillë. Berisha është I rëndësishëm si një I dënuar I SBA në PD dhe votbesimi për fajin e tij ka kuptim vetëm si një vetbesim për SBA në PD. Gatishmëria e tij për ta futur PD në këtë votbesim tregon arsyen pse ai I është dashur PD gjithjetën, e sidomos pas vitit 2013. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.